Një pjesë e fermerëve që janë shpallur fitues në fazën e parë në skemat e bujqësisë janë shpehur se po humbasin për shkak të pamundësisë për të paguar sigurimet shoqërore që janë kusht për përfitim. Sipas fermerëve, vitet e kaluara kusht ishte pagesa deri në 6 muaj e sigurimeve, e tashmë është bërë 2 vjet e gjysëm. Kam mbjell një parcel rreth 6 dynym me mollë intensive, Fuji. Pasi kam aplikuar, kam dalë fitues në të dyja proceset, si në vaditje me pick-up, gjithashtu edhe në mbjellje. Të vetmin problem që kam, është se punë e sigurimeve. Kur është plotësuar kërkesa në fillim, thuaj se duhet të pagomin 6 mujorshin e aplikimit, sigurime shoqërore, cilat në, kur s'ke mundësi, tani kërkohet 2 vjet e gjysëm, të cilat shkojnë në rreth 1 milion e disa lekë. Në pamundësi të kësaj, humbet dhe aplikimin që kemi bërë, që kemi dalë fitus. Të minimizohesh e pak, të bëheshe për një vit ose për 6 muaj, më kupton që vlera, mos ishte ka që e madhe 1 milion e gjysëm, kjo është e gjitha. Në qofë se do ishte mundësia që të minimizohesh e për një vit ose për një vit e gjysëm, që të gjithë shatarët nga ta 600 persona që kanë dalë fitues, të bëjnë pagesa dhe të marrën këtë subvencion që ka dalë nga shteti. Ministri i Bujqësisë Niko Peleshi u është përgjigjur se vit pas viti, synimi i qeverisë është që edhe bujqësia të shkojë drejt formalizimit. Fermerët shqiptarë sipas tij kanë humbur shumë përfitime nga shteti dhe skemat e tjera që mbështet Bashkimi Evropian, pasi nuk janë të formalizuar. Është një detyrim i institucioneve të tjera, por mbi të gjitha nuk është një taksë. Ju dini që ajo është një pagesë për veten tuaj, për pensionin e tjera. Kështu që nuk mund ta ndryshojmë dot, nuk mund ta përjashtojmë dot nga detyrimi për sigurinë shoqërore. Çështja është që duhet bëjmë disa hapa tani edhe drejt fuqizimit edhe drejt formalizimit. Në qoftë se skema kombëtare ka toleruar, jo ka toleruar, por ka kërkuar vetëm liptin e fermerit për të kualifikuar në aplikim. Tani me i pardin, për shembull, kërkohet që ti jesh komplet i formalizuar si fermer. Por ndryshe nuk fiton dot. Mundësit janë shumë të mëdha për fonde, financimet janë shumë më të mëdha. Nuk janë me kufizimet që kishim ne te skema kombëtare, ku kishte më pak lek, kuptohet. Pra nuk ka kufizime, por duhet të jesh i formalizuar. Nuk është e mundur dot që pa paguar sigurinë shoqërore, ti jesh përfitues i fondeve të shtetit. Pagesa e detyrimeve të çdo individi për kontributet e sigurimeve përkthehet në pension pleqërie pas disa viteve dhe rritjen e të ardhurave, sqaron ministri i bujqësisë.